Si vjen të këto, edhe a ke halo dashurin, do më thënë që unë jam afrumin i djallë këto, edhe... Shë, ma shkurt, apo ja pranojmë ato që ka ndodhë mes Marseles e Bardhit, pikrisht se ti ki tratu i pari. E para, këthejn të pytja e parë. Jemë valenim shumë i sinqert në shto fjallë që i thëmë stash. Betohem që nuk kam mujt me e po emisionin, kaq. Sepse më ka kryu shumë stres, edhe për mi 20 herë kom shli YouTube-ën e kom instalu prap, nuk disha me e këshyra, mos më qënë se kisha frik. Do me thone ke po, tani t'ka kryu stres. E kam po, më ka kryu stres, i kom pi i banatore hapa, që me thonë. Do me thone ke po. Jo, për qëtë klipin që jeni ka fënë ju. Leo. Okej, Leo. Leo i dashur. Por në? Për me e po këtë dashunin e jujtë sinqert, me plët vujtje kështu si Romeo Gjuljeta që i kini ju dy. Mazi. Po foli për faqet e para, jo për në fond se përfundan me tragedia. Për me e vërtetu këtë dashunin e juj, do të përkujdes në unë personalisht që ato shka nuk i kipa një tube, t'ilqoj ko pas kohën monitorin e dhomës ditës. Pëndirë. O, falon. Urna, Marcel. Ka talë mërë. Marcel, a i ki ende 24 orë ko me menu. A i ka 24 orë me menu? Po. Për dhe e sa kë nuk e ka po klipin, do më thënë nuk është që ka në dhëna i gjonë, ama për dhe e sa unë jam afrumin ideal, për dhe e sa unë tani nuk jam konë më me ta, por nuk e di, do më thënë kërë është fot me qëllimin që të mbaje mu surprizë dhe që ta vërtëtoje, do më thënë dashojnë tonë. Por përderja se nuk e ka po klipin, halo, kjo do me thonë që kur ta shoj i klipin, është diqka këtë ndryshe. Sepse kjo mu nuk mundet me më po me dikan tjetër, sepse edhe në jam kanë jashtë, edhe i nga kanë të lidhën bashkë, por sepse që mundet me më po një klip, do me thonë ku jam afrune me një djallë. A ishte ajo arsua pse Leo gjatë kohës që po u shfaqke klipit dhe gjatë kohës që po e diskutojshim po atë pjesë, Leo nuk po e zike ven i ven, e shisha këtu ka studio, vishë u silke, poshtë e naltë. E ka po klipin kë, unë e thash edhe në dhëmë të kuqe. Vishë pak, qëtë se po du me foli fjallë, se qëtu më karu. Une, nëse... Nuk i nevoj me majtë mikrofonin, na dëgjojmë shumë mirë. Po, i kam dhimi jo që i ka njërët një atje valoj, se unë foli dinë, sa po. Aaaa, po na dinë dhimë të na. Nika. Shumë, ja dinë të dhimë në shumë. Asi fjallë. Hajtë. Thash 24 sekunda. E keni në zeja atmosferën, do që të me ditë. Ata 24 sekunda shkumë, një ka për klipin, jem ka thamë që një ka kam pas e s'ka mund me shyrë. Qka mund me thonë unë? E, është diçka që e du, alo, a më dënë kja mund nuk e di. E, foli për vete. Nëse kja më thëtë, që tash, nuk kam djenja për ty, kam djenja për ata, nuk ka nevoj me muhe që nështë tash dali ashtë edhe shkojnë shpirë. E ka pëtën, nuk kam moshka i dhima, mrapa. Ama nëse kja thot kondër, atë e mbetet që jetë.